javën e kaluar. Me sëndrës së madhe për një vend në vilat e antarëve të Juris dhe padurimit për të mësuar lajmin se cilë do t'jenë fitimtarët e kësaj faze. Ja cili ishte vendimi Juris në Bootcamp. Egzona Ademi, Ina Torba, Suela Malas, Rezart Saliasi, Arta Selimi, Amadeo Gjura, Bekim Elezi, Petro Gjoli, Muhammed Kolari, Aldo Bardi, Enur Pakashtica, Harry, Sardi Strugaj, Sanja, Daniela. Është momenti i Antonelës, Shkëlqesa, Ersona, Silvana, Elisa, Arilena, Gina, Giustino Hasani. Antarët e Juris nuk e din se çfarë kategorie do të drejtojnë këtë vit. Në pritje të telefonatës që do të përcaktoj, kush do të drejtoj kë, do të shohim vendimin. Erdhi lajmi. Mirëmëngjes. Shpresoj të jap një lajm të gëzuar. Po pres. Kemi menduar që këtë vit të punosh me kategorinë mbi 23 vjeç. Soni, si thua të punosh me djendë, si të duket? Të punoj me djendë, me kategori me djendë? Po, si të duket? Oh! Vera, përshëndetje. Tuna, si e? Si të kam ty? A je gati të dëgjosh? Kemi menduar Alban këtë vit të punosh me... Me? Me kategorin e vajzave. Këtë desha ta dëgjoj Vera ime dashur. Grupet. Okej, nëse dohet të më bëjë një surprizë, besoj që ma bëre. Kjo është surpriza. Përshëndetje të gjithëve. Pas një pune titanike, pasi kemi dëgjuar mira vokale në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë në netët që ju keni ndjekur, të audicioneve dhe fazës të bootcampit, ja ku mbritëm më në fund në vilat e antarëve të Juris. Të katër kategoritë kualifikuara në bootcamp nisen drejt vilave të antarëve të Juris për fazën tjetër të konkurimit. Djemt, vajzat mbi 23 vjeç dhe grupet presin me padurim të takojnë mentorët e tyre. Djemt kam fluturuar me Bel Air në Milano. Grupet drejt vilës në bregdetin e Lalzit. Vajzat po fluturojnë drejt Pragës në Çeki. Mbi 23 vjeç udhtojnë drejt Durrësit. I feel a cold flush going from my hair and hey and no what. Kjo është vila e kategorisë mbi 23 vjeç dhe këngëtarët ende nuk e dinë se cili është mentori që do të drejtojë kategorinë e tyre. Si do të reagojnë kur të mësojnë se mentori i tyre do të jetë Pandi Ilaço? Si që shihni, produksionim ka caktuar mua që të punojmë së bashku. Unë dua që në fillim të ndjejmë veten një ekip dhe dal nga dal njëri tjetrin si një bashkëpunëtor shumë të afërt, vetëm kështu ne mund të bëjmë më të mirën në edicionin 2X Factor. Por sot me mua është edhe një artist e re,
Unë për të kam një stim të veçantë, është një vokal I pa diskutushëm, një vokal modern. Ajo është Era Rusi. Falinderit, jam shumë emocionuar që ndodhe mes jush sot. Në fakt, na është caktuar një mision shumë I vështirë, apo jo Pandi, të zgjedhim faktorin X dhe urojmë me gjithë zemër që ta keni ju. Të rikujtojmë edhe njëherë konkurentët e kategorisë mbi 23 vjeç. Francesco, Suela, Arta, Ina, Egzona dhe Rezarti. Janë të gjithë karaktere në vete. Nuk më duket që dikush është I diferencuar nga tjetri, më duken që të gjithë të barabartë, janë që të gjithë konkurentë fort, duke qenë pak sa të sprovuar, do të kemi një frym komunikimi dhe bashkëpunimi më të fortë. E para që nis konkurimin, është Suela. Jam tip që emocionojmë shpejt, jam shumë ekspresive. Audicioni I parë ka qenë sigurisht shumë emocionues për mua, sepse ishte hera e parë që unë këndoja në një skenë të atyre për masave dhe pati një shpërthim emocionesh në momentin kur mora 4 po nga antarët e jurisë. Dëshiroj shumë që X Factor të shënoj një ndryshim në jetën time, të merrem më seriozisht dhe më profesionalisht me muzikën. Suela, përshëndetje. Më thuaj si ndihesh përpara kësaj dite vendimtare ku do përcaktohet katërshja e 23 vjeçarëve në netët finale, si je? Jam shumë emocionuar. Shpresoj që të jap maksimumin aty dhe fati të jetë në anën time. Shumë suksese, Suela. Faleminderit. Juria po të pret. Suela, mbushu me frym, edhe më thuaj si shkoj. Besoj se shumë mirë, tani më ngele vetëm të pres në agoni vendimin e juris. Shumë suksese, shpresoj që të thonë po. Faleminderit shumë, edhe më shpresoj shumë. Jam 24 vjeç, jam tip energjik, shumë energjik. Kam punuar në një agjenci online si gazetare. Jam shumë e lumtur që kam arritë deri këtu, sepse do të thotë kanë qenë, domethënë, atë shumë konkurrenca që ndihem tepër e privilegjuar që domethënë kam mri deri te vila e jurisë. Është një emocion që nuk përshkruhet lehtë. Unë për vete tani ndihem disi nuk di as vetë se çka më zihet për brenda. Mirë po e di që tani do të këndoj me shumë zemër, edhe
Dhe më thonë me shumë shpirë si që bëjë gjithë një. Përshëndetje. I made up my mind. Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right. Don't need to look no further. This ain't lost. I know this is love. But if I told the world, I'll never say enough, 'cause it was not said to you. And that's exactly what I need to do. If I end up with you, should I give up, or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Or would it be a waste, even if I knew my place? Should I leave it there? Should I give up, or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Nuk e di, ndoshta u emocionuam. Nuk e kontrolloj dot. Arta, bajti siç e kishe menduar? Nuk e di. Në fillim kisha shumë frikë, mirë po kisha as shumë emocione sa që se para shikova dot. Kështu që presoj që vash më të mirën time. E ke provuar disa ditë këtë këngë, në raport me provat si ishte sot? Ishte shumë mirë, besoj që ishte mirë, këtë mbetet avlesëria. Jam 23 vjeç. Që u dashurova me këngën fillim, jam dashuruar dhe me këngët e filmeve vizatimor, si fillim. Me kalimin e kohës ju ktheva, dhe dola në rrymën time që ishte rock. And I've never dreamed that I'd blew somebody like you. And oh, what a falling love. Francesco, mendon që Pandi do të të zjedhë ty në katërshën e ti finaliste? Të them të vërtetën, nuk e di, e shpresoj këtë gjë, po do shikoj. Çfarë këngë do të ndosh sot? Linkin Park, Numb. Pa çfat. Mirë. Time must be what you want me to be. A feeling so faithless, lost under the surface. I don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Për momentin jam shumë emocionuar. Thjesht po mundohem që të meditoj dhe me përgatit vetëm me të dhënë maksimum. And every second I waste is more than I can say. I've become so numb, I can't feel you there. Become so time, so much more away. I become endless, all I wanted to is be more like me and be less like you. Can't you see what you're smothering me? Francesco, misioni përmbushur me sukses? Shpresoj që po. Si e jetove momentin e interpretimit këngës? Pak a shumë emocionuar, për shkak se kisha dhe pak kohë për të përgatitur, por shpresoj që t'ia dalë kësaj radhe. Pa çfat për mëtej. Faleminderit.
Rikthehemi në konkurimin e kategorisë mbi 23 vjeç. Unë jam Ina Torba, vim nga Tirana. Në përgjithësi jam tip i qetë, kërkoj shumë nga jeta dhe kam shumë vullnet për të arritur ato synime të cilat ja vendos vetes. Prirjet e mia gjithmonë kanë qenë shkencat eksakte. Por ndodhi diçka e çuditshme. Në momentin që zgjohesha në mëngjes, gjëja e parë që bëja ishte të këndoja. Dhe habitesha se nga më vinte. Warwick Avenue, please draw the past and be true. Dhe ja ku jam sot në Villat e Juris. Ina, mendon që kjo e sot me do tjetë dita jote me fatë? Shpresoj shumë sepse ishte fati që më solli në X Factor. Më ka ndjekur deri tani sepse jam në Villat e Juris. Pse jo, vazhdo të jetë me mua sot. Fat dhe vetëm fat atëherë. Faleminderit. Përshëndetje. Many nights we pray with no proof anyone could hear. In our heart a hopeful thought we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountain long before we shumë gëzim shon në sytë e tu, do të thotë që ka shkuar mirë? Po, jam shumë e lumtur, besoj se do la shumë mirë, të shpresoj që fati do mdjekje edhe në këtë fat, do ishte një ndër e bërë realitet, sepse si që thonë në this is it, kjo është ajo që më duhet për të kaluar në Netet Live, të shpresoj. Le të shkojmë deri në fund se si do të shkoj për Inën. Shpresoj shumë. Eksperienca ime e parë në edicionin e parë të X Factor ka qenë padyshim një eksperiencë shumë e mirë. There is nowhere unless you're there all the time, all the way, yeah. Pikërisht në këtë fazë unë jam dënuar dhe nuk do doja që kjo të ndodhte përsëri. Kam përshtypjen që ty akoma do të duhet pak kohë për të formuar 100% dhe unë mendoj gjithsesi është një arritje madhe. Jarit e diri këtu, por për në katërshen. Në vjen keq, në vjen shumë keq, si dhe mos për ty, por nuk mundesht të kalosh. Historia përsëritet. Rezarti rikthehet përsëri tek Villat Antarëve të Juris. Vitin e kaluar nuk të ecej aq mirë, në kategorinë e djemve nuk mundet fitosh. Si e ke pritshmërinë për këtë vit? Atëherë shpresoj që të dalë shumë mirë. Edhe shpresoj të bëjmë më të mirën time. Çfarë ndryshon për ty fakti që nuk është më Albani në kategorinë tuaj, por është Pandi? Ke më shumë shpresa që Pandi do ta vlerësoj faktorin të ndiks? Meqense Albani nuk më dha një shpresë, atëherë le të më japi Pandi sepse kam për ta nderuar. Mobilizo dhe jep më të mirën. Okej, faleminderit. Përshëndetje. I've been waiting for my dream to turn into something I could believe in, and looking for that magic rainbow on the horizon I couldn't see it, and I'm done, I let go, gave in love. Watch all the burning, it's burn. Now I'm coming alive, body and soul, feeling my words down to turn.
si e pres këtë moment. Dhe gabimi im në Vila ishte sepse ishte shumë i bindur me atë që unë do transmitoja. Edhe këtë vit nuk dua që të bëj të njëjtin gabim. The time of my life. Faleminderit. Nuk e pasur për sushi. Është gënjur nga 10. Kam përshkëm si 10, vjen pak më i mobilizuar. Edhe ishte performanta e ti më e mirë se sa gjithë provat e tjera. Mirë ishte, një pasiguri e vogël ne të mundu. Po mua më duk mirë. E më duk më shumë mirë. Rezar, s'po të shoh shumë të gëzuar. Të them të rejtën, pata e dy vërqësit vogla, më mi gjithë të pjesa më e madhe e këngës ishte shumë mirë. E shpresoj dali sa më mirë. Çfarë parandije ke? Do të thot pandi, po, e jam me mua në finale, apo si edhe shumë e sigurt? Shpresoj shumë që të marrë një po. Suksese, Rezar, të tecë mbarë këtë vit. Faleminderit shumë. Unë kam përfunduar studimet për aktrim. Të thot jam një aktore tani. Çfarë pres nga ky program? Besoj që pres të ndryshoj diçka në jetën time. Diçka të madhe. Në audicion do dhe një gjë që ditëshme, erdi pandit më përqafoj mua. Dhe a i më tha që në qoftë se do i binte ati kategoria në bin 23 vjeç, do donë të të më kishtë shumë në grupin e ti. Unë djeva tema se lumëtur me këtë fakt, mirë po, kësaj gjë nuk i djetë, mund të ndodhe dhe kundër ta. Përshëndetje Gzona, si je me zërin sot? Jam me zërin mirë, po me emocionet disi kam probleme. Duket kje gjë? Nuk i di, jam shumë emocionuar. Mendoj që është gjëja më emocionuar se njëtën time, deri më tani. Të shohim se si do të shkoj për Egzonën. Sukses Egzona. Përshëndetje. Tonight you're mine complete. Your love so nuk jena mirë, mirit për falë. Nuk jena mirë. Falë. Tonight you're mine completely. Jo, së është ka shpejt, po pak. Your mind completely. You give your love so sweetly tonight. The light of love is in your eyes. Still love me tomorrow.
pëlqen, kjo është karakter. Është rëndësishme që ka aktrimin armë të fortë dhe e përdor me efikasitet edhe në këngë. Në kam përshtimin që ka mundësitet. Egzona, Egzona, me sa energji të mirë po vjen. Oh, me energji të mirë, zemrën, zemra po mbajmë shumë. Nuk e di si kam punu me këtë zemrën time. Do shkosh në Prishtinë apo do të mbajmë këtu në Tiranë? Mbase do më mbani, nuk e di. Nëse ju kam pëlqyer, më mbani. Le të shohim, e ka prerë biletën e kthimit Pandi për Egzonën apo jo? Pas pak do ta mësojmë këtë. Suksese. Jemi rikthyer përsëri në Vilat Antarëve të Juristit. Jemi në vilën e mbi 23 vjeç, kategoria që drejton Pandi, i cili së bashku me Erën do të diskutojnë tani mes formularëve, dilemave dhe pikpyetjeve se cila do të jetë katërshja e finalistëve që do të shkojnë me të në netë të mëdha. Se performova mirë, por kishte edhe disa gabime, për shkak se edhe kohën e kisha pak sa të shkurtër të përgatitjes. Shpresoj shumë që të vazhdoj dhe e dëshiroj me të vërtet shumë që të jem në netët live. Por në duhet të cilë. Për mua këta pa. Është një pritje, nuk e di, është një pritje shumë emocionuese. Dhe ringelen tre për ty vende, dhe një vendosë përse. Të dy me pikë pytje, dhe të vendosë në zemë. Definitivisht nuk kam qenë që shkom qenë prova, nuk e di pse, po. Kisha shumë emocione. Mendoj t'ja le Zotit ndërë. Realisht të nuk e din që se arita t'i pasqyroj e antarit juris vërtet botën ti me shpirtërore. Jam një hap larkë skenës e X-Factorit, netëve live, ato që kam ndërruar, dhe do doja pa tjetër që të vazhdoja këta ndër. Pasi është ndra që unë kam vite që kërkoj dhe ky është momenti jam. Story, something to get off my chest. My life gets kinda boring. Need something that I can confess. Më në fund në Prag, me Beler kemi fatin e madh në shkurtojnë distancat dhe të shkojmë e të kthehemi brenda ditës në kryeqytet deri në Vjenë për të pirë një kafe, ose mund të vim në Prag për të qjuar një çokoladë të ngrohtë në këtë dimër të ftohtë. Por ne në fakt kemi një motiv tjetër shumë të rëndësishëm. Është episodi i vilave të antarëve të juristit që do të xhirohet në Pragën e mrekullive. Vajzat kanë një preokupacion tjetër. Gjysma e tyre kthehen në shtëpi. Cilat do të jenë ato që do të vazhdojnë garën? Këtë do ta vendos Tuna, prandaj qëndroni me X Factor. Do të jetë një episod shumë interesant. Kemi lënë pas drita të qytetit dhe ndërtesat antike për të ardhur në një magji tjetër, në burëndësi të një ndërtese 300 vjeçare. Imaginoni 300 vjet histori dhe pikërisht këtu sot do të interpretojnë këngët e tyre më të mira kategoria e vajzave, të cilat presin me padurim të zbulojnë se cili antar jurie do të drejtojë këtë kategori. Ne do ta mësojmë tani. Ky është momenti. Jam shumë e lumtur, njëkohësisht e bekuar që kam grupin e vajzave.
Dhe për të nxjerrë më të mirën tuaj, dhe pse jo për të nxjerrë edhe fituesen e edicionit të dytë të X Factor Albania, unë kam ftuar një mikeshën time me të cilën do të jemi bashkëkarisht deri në fund me ju. Ftoj Join. Faleminderit tona që më ke zgjedhur mua të jem pjesë e grupit tan. Është kënaqësi. Besoj që edhe për vajza do të jetë kështu. Besoj që po. Të doja t'ju uroj shumë suksese. Pasi mora telefonatën e produksionit që më kishte rënë grupi i vajzave, undjeva ja zakonisht shumë e lumtur, njëkohësisht edhe e sfiduar që kam një grup shumë të fuqishëm dhe besoj jam shumë pozitive që nga ky grup të të dele dhe fituesi i edicionit të dytë të X Factor Albania. Të rikujtojmë fituesët e kategorisë së vajzave. Antonella, Sanja, Elisa, Gina, Silvana, Ersona, Daniela, Shkëlqesa. E para që nis garën është Arilena. Jam përgatitur pafundësisht. Tashmë do vim një këngë house që ne e kemi kthyer në një tjetër fush, është kthyer në balad. Do ta performoj shumë mirë. Çfarë të them, unë jam plot emocione dhe nuk dua të ikë kur nga ky vend, sepse Praga do të jetë realizimi i një ndërrën parë. Ricochet, you shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet, you take your aim. Far away, you shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. Shumë e këndshme, ha? Është edhe qëndë. Është shumë e qëndë. Do është, s'ka në bëjës për fjallë. Arilena! Kjo mënyra jote e qildur e të gëzuarit është unikale. Shumë gëzim, për shonë nësë të tu, gjithmonë e gëzuar? Po, surpriza më e bugër e jetësimi ishte të emocionoj dhe të arrita. Duna po qëndë? Po qëndë? Dhe unë të kësha parë në njerë të qante. Dhe unë që mendoja se kisha shpor diçka gabim, por jo, emocionova. Pa të shfat, zemur, pa të shfat. Shpresoj shumë që t'je zgjidhja saj. Momenti më i rëndësishëm i të ardhmes time për të kaluar në katër. Me zi po e pres, shpresoj të dalë sa më mirë, e besoj që të dalë mirë. Ndjehem e lumtur në këtë qytet, nuk kam qenë asnjëherë tjetër, ka shumë gjëra të bukura, nuk e di, shpresoj që të vi prapë, por që të kem një kujtim të bukur në këtë vend nga X Factory.
you sit inside your room, you tend to dream of a place where nothing's harder than it seems. No one ever wants or bothers to explain all the hard in life can bring it, what it means when there's no gjatë vështirë. Kjo kemë që ditë, më gjithat ishte mirë të edhe në tonë të lakë. Pastaj, sikur nuk tingëllë, sikur nuk ishte maja. Më ndojshë edhe në ditë ndjesi pata. Ndojshë pak të fshirë, ndojshë nuk i përgjigje ta më nëzori. Silvana, si përfundoj performanca? Mendoj se shkoj mirë, unë ndjeva shumë mirë, të shpresojmë për më të mirë në tani. Ku përqendrova në momentet që këndoje, çfarë po mendoje? Në atë momente më shumë jam përqendruar tek mesazhi i këngës, që fliste për një vajzë të vogël që asaj i jepte zemër dhe më shumë aty jam fokusuar. Falling out of love is hard, falling for betrayal is worse, broken trust. Ndjehem shumë emocionuar pasi do performoj përpara një këngëtare të madh që është Tuna. Shpresoj që baladën time t'ja performoj shumë bukur dhe të përcjellet tek ajo shumë mirë në mënyrë që ajo mua të më zgjidhë për në finale, sepse kjo është gjë që dëshiroj më shumë në këto momente. Is on the floor. God only knows what we're fighting for. All that I say, you always say more. Duket sikur e mbyti emocioni. Mendoj edhe unë. Edhe
probleme internative. Gati gjatë gjithë këngës. Persona, nga 1 deri në 10 çfarë note i vë vetë sot? 8. Do të të marrë tuna me vete drejt finaleve, si mendon, si e ndjen? Shpresoj që po. Nuk e di. Shumë suksese për Ersonën. Faleminderit. Besoj që në audicionet e para e kam shpalosur veçantinë time dhe e kam merituar të vi këtu. Fal për profesionalizmit të juristë që kanë kuptuar talentin tim. See the light, see the party, the bar again. See you make your way through the crowd and say hello. A little bit I know. Emocionet kanë qenë gjithmonë armiku im më i madh dhe shpresoj që nuk do të kem kur të këndoj para juristë. Pos vokalit të vogël që ka, ndoshta jo potencës. Unë madje kur hyri në fillim mendova se do të ishte një vokal shumë i madh, do të ishte shumë fuqishme. Unë të dëgjova në audicion, pikërisht kjo është arsyeja pse dhe i kam thënë po, se mendoj që ka diçka të veçantë me këtë, në vokalin e saj edhe në paraqitjen e saj. X-Factor për mua nuk është tira por, kam qënë edhe vjetë dhe pse eliminuar, jam eliminuar në bootcamp, për së mjetë kam arritur më gjatë. Konkurenca është tepër e fortë, por gjithashtu unë dua të jem pjesë e netëve live, sepse kjo është një ëndër për mua. Përshëndetje. Always need a time on my own. Thought I need you there when I cry, and the day feel like years when I'm alone, and the bed where you lie is made up on your side. When you walk away, I count the steps that you take. Do you see how much I need? Make
interesante post, ka një lloj impostimi, unë nuk e di nga çfarë vjen. Në tonet e larta mendoj që nuk është e saktë, nuk ishte e saktë. Come away with me in the night. Ishte hera e parë që kultoja me avion dhe pavarësi se kisha marrë me shumë frikë, ndodhi shumë ndryshe, ishte shumë bukur, ishte një eksperiencë shumë e bukur. Dhe tani që jam këtu, po më pëlqen, qënë ka shumë bukur Praga, një vend i paparë. Edhe pse tani jam shumë emocionuar, duhet të punojmë shumë për ato 4 finaliste që do dalë. Baj mund audicionin e parë që bëm, dhe mënyra se si reagoj publiku më bëri që të kemë më shumë besim në vetvete. Dhe ja, sot jam këtu në tetshën më të mirë të vajzave. Dhe shpresojmë që t'i arrij edhe 4-shes më të mirë. Dhe duhet t'i jap maksimumin tim që të vërtetoj që unë e meritoj atë vend. Përshëndetje. No, I can take one more step towards you. Cause all this waiting is regret. But don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I love the most. I learned to live half alive. And now you want me one more time. Inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Falënderit. Falënderit. Nuk e di pse kam një përshtypje, nuk më përcollë ndonjë emocion. Këndon në mënyrë shumë lineare, ndoshta. Nuk më përcollë, nuk mundova që ta ndjej. Ishte një prezantim i mirë? Po, besoj që po, kam dhënë edhe prezantime të mira, por them që do të ishte shumë i mirë edhe ky. Pa çfarë sot. Faleminderit shumë. X Factor Albania 2, përsëri pjesë e kësaj eksperiencë të mrekullueshme. Përsëri pjesë e vilave të rrisë, ishin me mira në audicione dhe përsëri arë t'i kaloj me sukses. Jam përsëri në tetëshën e vajzave më të mira. Gjithë këtë vit më ka shumëpyrë shumë në fakt për të kuptuar se çfarë nuk shkonte vjet ndoshta, çfarë ishte gabim tek unë. Ti je vërtet e fortë. Antonella, unë mendoj se është pak shpejt zemër. Unë mendoj se ti duhet punosh akoma edhe pak më shumë. Unë nuk mendoj se mund të vish me mua këtë radhë. Venecia vjet ndoshta nuk më dha fatin që unë doja të kisha dhe shpresoj shumë që Praga këtë vit të më japë fat që ta vazhdoj ëndrrën time në X Factor. Some
I can see him dying. I don't wanna do this anymore. No, I don't wanna be the reason why. Every time I walk out the door, I see him dying, lead him more inside. But I don't wanna hurt him anymore. No, I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer. Our love, his trust, I might as well take a gun and pull it to his head, get it over with. But I don't wanna do this anymore. Bravo. Është shumë pëlqyer Antonina, që nga fillimi nuk e pëlqyer. Edhe pse kësa herë më befasoi sinqerisht, sepse në audicionin e parë dëgjova me një këngë në tonë shumë të larta. Dhe tani ajo që më bindi që edhe falseton edhe tonë të ulta. Po, ka një kalim shumë të bukur nga zëri gjoksit në falset. Edhe e kundër ta shumë bukur. Nuk e pëlqyer, nuk ka pëlqyer që nga fillimi. Pastaj edhe emocioni që përcjell. Vitin e kaluar Juria e përcaktoi si Little Diva në X-Factorit. Të shohim se si do të shkojë për Antonelën këtë vit, që ka ndryshuar nga pamja por dhe nga zëri. Ishte një interpretim i mirë për ty? Më duk pak në fillim sikur patëm një ngatresë të vogël me ritmin. Pak, po gjithsesi ishte mirë, thjesht ishte mirë. Reagimi tu nëse duk optimist, të shohim se si do të jetë vendimi në vazhdim të episodit. Tani jam shumë e stresume se çka do të bëj, si do ta këndoj këngën që më është përzgjedhur. Mirë po, shpresoj që do të kaloj mirë, sepse e kam përgatitur që kohë më parë. Qeve sot? Po, mendoj që po. Sa herë ke bërë ti prov këngën deri sa erdhe në momentin e këtij prezantimi? 150 herë. Do ta marrësh një po me kaq shumë prova? Po, të shpresojmë që po. Le të shohim se si do ta vlerësoj tu na shkëlqesën në episodin tjetër. Some call it fate, some call it love. Some call it guidance from above. Sot mëngjes u zgjova dhe mendova, wow. Jam prag. Dhe vërtet i dhash forca vetes dhe thash bëj atë që ditë bësh më mirë të këndosh. Bëj
që njerëzit të kuptojnë ato që vërtet ti je, ato që ti dita shprehësh vetëm me këngë. Sa ashtu do bëj. Shpresoj se dua shumë që ato që vërtet e ndjej brenda, ta ndjej dhe t'ia respektoj të gjithëve. Përgjithësisht e përgjithësia e këngës ishte shumë e guximshme. Je dakord me mua? Jam shumë dakord me ty. Si ishte ky interpretim sot? Shumë i mirë. Besoj se ja kam dalë në band dhe bëra ato që kisha ndër mund të bëja. Pas impresionit që i ka lënë interpretimi i konkurrenteve Tunës dhe Joyt, vajzat mës formularëve po marrin një vendim të rëndësishëm që do të ndryshojë jetën e disa prej tyre për mirë. Cilat do t'jenë fitueset, të gjithë në pritjet e këtij vendimi të rëndësishëm në këtë episod. Ne mundohemi nga këto të mira të zgjedhim katër më të mira, që do t'jetë shumë e vështirë, megjithatë këto janë rregullat. Në zgjedhje është rezultati. Që nga fillimi të gjithë kemi pasë ndër të njëjtën gjë. Më pëlqeu, ishte komplete. Nuk di, kam frikë se mund të kisha kënduar dhe më mirë saq. Nuk dhash atë që duhet të jepja. Mis kësaj dhe kësaj, më ndoj që duhet të diskutojmë. Një fije kaq e vogël më ndan nga finalja. E dua këtë gjë, pasi jam kënaqur shumë këtë ditë dhe do të kënaqesha akoma më shumë nëse do të merr japon e Tunës. E di shumë mirë çdo të thotë të eliminohesh, e di shumë mirë çdo të thotë presësh atë përgjigje negative të juris. Ndryshe nga vajzat e tjera, e kam përjetuar një këtë eksperiencë. Më mbaj mend vjet në Venecia kur në një farë mënyrë ëndra u prej përgjysëm. Ishte shumë veçantë, ndoshta edhe më e veçantë nga gjitha edhe edhe pos fakti që nuk kishte ndonjë vokal të madh. Në qoftë se nuk do e kaloja këtë fazë, ishte dita ime më e keqe. Ishte një paket. Edhe kjo vajzë ishte shumë interesante. Të merë, a do kaloj, apo s'do kaloj? Si dua gjitha. Sikur ta di janë këto momente se çfarë mendon juria për mua. Më duhet një 24 orësh që ta flej pak, të nuk dua të më kalbim. Një dakord me mua. Më shumë moment që më rëndësishëm ndaj.